Përshëndetje të dashur fëmi. Dhe sot së bashku do të vazhdojmë të njihemi me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe. Do të njihemi me shkronjën D. D e madhe e shtypit dhe D e vogël e shtypit. Shkronja D futet në grupin e bashtingëllore, pra është bashtingëllore. Këku të ekilibrit e figurat e teksti, pra kemi një fjalë që fillon me shkronjën D, fjala deti, pra të mendojmë dhe ne së bashku me mësuesin fjalë të tjera që fillojnë ose që në trup kanë shkronjën D, fjala dritë, dorë, dimri, degë, domate e fjalë të tjera që mund të mendojmë, pra që fillojnë me shkronjën D ose që kanë në trupin e tyre shkronjën D. Kujdesa, gjejmë fjalë që janë në gjuhën shqipe, sepse nga grafiku ju mund ta njihni shkronjën D dhe nga gjuhë të tjera në vendin ku jetoni, por aty mund të jetë një shkronjë tjetër, por ose mund të shqiptohet edhe ndryshe. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesin fjalit që kemi këtu tek libri. Dhe më pas do t'i përsërisim së bashku. Drita e Dritoni janë në Deçan. Arditi dhe Edlira janë në Durrës. Dardani dhe Djela janë në Dibër. Shumë bukur, çfarë dëgjuam? Le t'i lexojmë së bashku me mësuese. Drita e Dritoni janë në Deçan. Arditi dhe Edlira janë në Durrës. Dardani dhe Djela janë në Dibër. Ti gjejmë me mësuesin, i kemi dhe me ngjyrë të kuqe fjalët që fillojnë me shkronjën D ose kanë në trupin e tyre shkronjën D. Le ti lexojmë së bashku me mësuesin, pra kujdes tek shqiptimi. Drita, Dritoni, Deçan, Arditi, Edlira, Durrës, Dardani, Djela dhe fjalën Dibër. Tek ushtrimi 1, ne do të njemi dhe me fjalë të tjera që kanë shkronjën D. Ju do t'i gjeni, do t'i rrethoni dhe numëroni, pra se sa shkronja D, do të madhe të shtypit ose D të vogël të shtypit do të gjeni. Dritë e kemi të rrethuar shkronjën D, Dritoni, Diell, Dritare, Lëndinë, Derë, Dele, Deçan, Dru, Drita, Drenas, Kodër, Djela, Arditi dhe fjala Durrës. Çfarë vëm re? Vëm re që fjala Deçan dhe fjala Durrës dhe Drenas janë shkruar me shkronjë të madhe, se janë emra qytetesh. Kurse fjala Dritoni, Drita dhe Djela janë emra njerëzish dhe ato janë shkruar me shkronjë të madhe. Pra kemi thënë që emrat e njerëzve, emrat e qyteteve, pra e shkruan me shkronjë të madhe. Tek ushtrimi 2, duke plotësuar shkronjën D poshtë figurave, atëherë na formojnë fjalët dielli, domate, derë dhe fjala dele. Tek ushtrimi 3, sipas modelit, na ndihmojnë dhe figurat nëse kemi fjalë që nuk kuadrim kuptimin, duke plotësuar në fillim shkronjën D të madhe të shtypit dhe poshtë shkronjën D të vogël të shtypit, ja ti lexojmë fjalët që formohen dele, derë, kodër dhe fjala dreri. Sot tek pjesa e gramatikës, ja të shohim se çfarë do të mësojmë në gjuhën shqipe. Mësuesja po i lexon fjalitë që kemi këtu te pjesa e gramatikës dhe më pas do ta zbulojmë se çfarë po mësojmë sot në gjuhën shqipe. Ku është drita? Drita është në Deçan. Ku jemi ne? Ne jemi në Durrës. Ku janë ata? Ata janë në plazh. Ku janë ato? Ato janë në det. Pra, sot, po të shikoni dhe fjalën me ngjyrë të kuqe, po ushtrohemi të bëjmë pyetje me këtë fjalën ku. Pra, ku ne duam të pyesim se ku ndodhet dikush. Ku është drita? Drita është në Deçan. Ku jemi ne? Ne jemi në Durrës, pra, me këtë fjalën ku mund të krahasoni në gjuhën e vendin ku jetoni me cilën fjalë pyesni për të ditur ku ndodhet dikush. Ku janë ata? Janë shumë, janë vetëm, prandaj përdorim dhe këtë për emrin vetor ta mësoni më vonë. Pra ata përdoret për gjinin maskullore në numrin shumës, ata janë në plazh. Ku janë ato? Janë vajza, përsëri janë shumë, por në gjinin femërore pra përdorim ato, në numrin shumës, pra ato janë në det. Le të ushtrohemi dhe ne të bëjmë pyetje me këtë fjalën ku që mësuam sot.
Kuj e ti, ku është ai, ku është ajo, kujdes gjithmonë të përgjigjemi dhe me fjali të plota duke krijuar kështu dhe dialog të thjesht. Ja të shojmë tek libri. Ku je ti? Ku je ti? Unë jam në shkollë, unë jam në mësim. Ku janë ata? Ata janë në date. Ku janë ato? Ato janë në plazh, ato janë në bibliotekë. Pra mund t'japin përgjigje të ndryshme. Ku jemi ne? Ku jemi ne? Ne jemi në shkollë, ne jemi në mësim. Te kushtrimi 4, çfarë shohim? Shohim shkronjën D, të cilën do ta plotësojmë tek fjalët që mungojnë në formë rreze. Pra kemi fjalën, na ndihmojnë figurat, pra duke plotësuar shkronjën D, na formohet fjala kodër, dritare, lodra, lëndinë, fjala djathë dhe fjala degë. Pra sot, ne u njohëm me shkronjën D, thash nga grafiku mund të njikni dhe nga gjuhë të tjera që dini, kujdes në shqiptimin e saj, ose në një gjuhë tjetër mund të jetë një shkronjë ndrysh, pra një shkronjë tjetër. Gjithashtu, ne mësuam dhe shumë fjalë të tjera që kanë shkronjën D, fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën D, u shtruam sot në gjuhën shqipe të bëjmë pyetje pra me këtë fjalën ku, ku je ti, ku jam unë, ku është ai, ku është ajo. Mund ta krahasoni pra tha mësuesja dhe me cilën fjalë ju përdori në gjuhën në vendin ku jetoni dhe më pas ta plotësojmë dhe të lexojmë dhe fjalë pra që kanë shkronjën D. Le të bëjmë një lojë me rroke për të parë sa mbani mend fjalë që mësuam sot me shkronjën D, që fillojnë ose që kanë në trupin e tyre shkronjën D. Për shembull, kemi thënë rroke formohen me një bashkëtingëllor dhe me një zanore. Me bashkëtingëllorin D që sot ne mësuam, D dhe O, do, domate, dorë. Me rroken D, der, dele. Me rroken D, D dhe E, lodër, kodër. E pam edhe këtu tek fjalët që formuam tek libri, me rrokin di, dimri, dita, e kështu me radhë. Ja mund të gjeni, ta bëni në formë lojë dhe të gjeni dhe të shkruani fjalët pra në fletore. Kë ishte dhe mësimi për shkronjën D. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.